Mariola Liko rezultoi në efektin e drogës në momentin që përplasi për vdekje 75 vjeçaren. E moshuara ishte duke lëvizur në vizat e bardha, kur shoferi kaloi me semafor të kuq. Aksidenti i rënd që i mori jetën dituri Koprenska ndodhi pas ditën e së martës në bulevardin Jean d'Arc, pranë Ministrisë së Jashtme. E moshuara u dërgua në spital në gjendje të rënd, por ndroi jetë si pasojë plagëve të shumta që mori në trup. Fillimisht shoferi 23 vjeçar, Mariol Aliko, u largua me shpejtësi nga vendngjarja, për t'u arrestuar pak minuta më vonë nga policia. Pas testimit që ju bë në komisariat, rezultoi se ai ishte nën efektin e lëndëve narkotike, në momentin që drejtonte mjetin dhe aksidentoi për vdekje të moshuarën. Aliko u arrestua për dy vepra penale, drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt dhe shkelja rregullave të qarkullimit rrugor me pasoi vdekjen. Gjatë vitit që lan pas, në Tiranë u proceduan dhe arrestuan 1196 shofer për drejtim automjeti në mënyrë të parregullt. Shumica e tyre u kapën në gjendje të dehur dhe pa leje drejtimi, ndërsa 68 persona u arrestuan gjatë 2022-shit, pasi rezultuan se drejtonin mjetin nën efektin e lëndëve narkotike. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.